Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku ka inspektuar punimet në lotin e dytë të rrugës Korçë-Erceg. Sipas saj, punimet kanë shkuar në masën 91%, por për shkak të kushteve atmosferike, si dhe për stabilizimin sa më të mirë të vetrashes së rrugës, asfaltimi do të kryhet në pranverë. Kjo është një rrugë rreth 45 km që shkurtohet me afro 10 km përmes kalimit të rrugës së re, që për ministren Balluku do të sjellë lehtësi si në qarkullimin e banorëve, ashtu edhe për zhvillimin e turizmit në zonën e Kolonjës, ku resurset natyrore nuk mungojnë. Gjatë kohës që inspektojmë këtë kantier prej disa vitesh tashmë, duke qenë se loti i parë ka përfunduar dhe tashmë punohet në pjesën e parë të lotit të dytë, kemi arritur të shikojmë që ka një potencial shumë të madh dhe ky është një projekt që për të thënë të drejtën duhet të përfundojë të ecë sa më shpejt. Kemi vendosur që mos ta shtrojmë pavarësisht se trasea është gati. Nuk do ta shtrojmë gjatë periudhës të dimrit për të krijuar edhe atë, le të themi, stabilizimin e vetë trases. Se me një herë në pranverë do nisni nga shtrimi sa e rrugë për ta dorëzuar më pas. Mëtej, ministra thekson se në pranverë do të ketë përfunduar loti 2 dhe do të bëhet gati procedurat për lotin e 3. Për këtë kategori rrugë, limiti shpejtësisë varion nga 60 deri në 80 km në orë. Kanë kryer vetëm punime teknike, por është pasur parasysh që si projekti një përshtatje, ta themi, e veprës infrastrukturore me ambientin. Pra, është ruajtur përmes gabioneve, është ruajtur një pamje e gjeologjisë, dhe nga ana tjetër që është më rëndësishme, të gjitha punimet teknike janë kryer duke përpiluar një projekt i cili i jep zonës një pamje të jashtëzakonshme turistike. Pra, është ruajtur e gjithë bukuria e Luginës, si edhe skarpateve ndërkohë që kemi kaluar, dhe kjo është një punë që meriton të lëvdohet. Afati përfundimit të punimeve është në muajin tetor 2022, po sipas parashikimeve të inxhinierëve, ato do të përfundojnë në pranverë.